38 metër kub lëndë rusore janë sekuestruar nga shërbimet e policisë së Shkodrës në kuadër të operacionit Roja e Gjelbër, ndërsa 3 persona procedohen në gjendje të lirë në ankuzën e prerjes së paligjshme të lëndëve rusore. Kështu sipas të lënave nga policia në rrugën e fshatit Mes Shkodër, u kap duke transportuar 6 metër kub lëndë rusore me mjetin kamion tip IFA, pa dokumentacionin përkatës, ku procedua në gjendje të lirë shtetasi HTH, 43 vjeç, banues në fshatin Grudere Shkodër, pashtu në rrugën e fshatit Mes, u kap duke transportuar 12 metër kub lëndë rusore me mjetin kamion tip Benz, pa dokumentacionin përkatës ku procedua në gjendje të lirë, shtetasi FC 44 vjeç, banues në fshatin Mes Shkodër, gjithashtu në oborrin e banesës së shtetasit LK, 39 vjeç, banues në lagjën 10 Korriku të Shkodrës, janë gjetur 20 metër katror lëndë rusore, pa dokumentacionin përkatës, i cili u procedua në gjendje të lirë.